Un hala jam sikur ma herë që duhet mi respektu të vjetrit e prind ma puse po, e ta shtatrit po mdoko që kanë marë pak si loj këtë punën e respektit. Ta shë ka bënd vetën edhe gërbeti pilajnë po shkujnë për njetë matë mirë, po apet nuk duhet mi au këthuj shpinën, duhet me nejtë me ta se apet punën e gjanë po prind së mund mi gjithë. Nasë mujna mi au këthuj prind dhe kur ato që kanë bënd ata për neve, po ata që i kanë gjallë sa ma shpesh mi vizitu se së dhe ki njësër se ki. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh jeni? Mirë. Si po kaloni? Mirë. Te kajt puna vjen? Unë vi pej Prizrenit, jam te prind për momentin. Prind i ki këtu? Po, në rrët Soarikës, në një fshat. Sa i viziton prind shpesh? I vizitoj sa ka mundësi. Se për prind sos shumë kur? Munoh na maksimum, po tash jeta u bon dinamike shumë. Spo ki shumë edhe ko, mu... Po ki probleme, po ki... Me kalimin e kohës kur të martohëm, a mendoj që pak prind nuk i thënë që i lëmi anash, po pak po, na mungojnë po, dhe i lëmi pak. Po, zdiskutohet. Familjes. Po, zdiskutohet se tani ki obligime tjera, ki mu marrë me fmi, me pun, me gjana tua. Nuk, na nuk i harrojmë, as një moment, po, tani mi vizitu pak ma rallë. Për në ryshe, njëherë një javë, njëherë një dy javë, pashku me pa nanën, nuk më i me lanë. A sot, let mi a këthy prindeve gjithato sakrificat që ka bëjnë për shmi? Nas mujna mi a këthy prindeve kur ato që kanë bëjnë ata për neve, po të pak tën, më na pa mirë, më na pa të hisë për para, më na pa të shnosh, më na pa që janë për ata, se na shka kanë bëjnë ata për neve, na nuk mujna mi a këthy kur, nas një moment. Sakrificës madhe kanë bata, si do mës flasim tash për këtë brezin e ri, po para, du me thonë moshën teme, kanë bujt, kanë pas me skamja, kanë rritë fmite, sën kanë mujtë mi shkollu mire, me mundësit e veta. E tash të ketë tjetër ku, ha, tash ketë kushtet i kanë, po tash me folë drejt, tash të pak edhe respekti pak ka hu. Nuk kam ma që shukon, edhe, po du me thonë, tashtë, sa generata jeme, qësh jam unë hala jam sikur ma herë qësh duhet mi respektu të vjetrit e prind ma puse po, e tashtë të atrit po mdoko që kanë marë pak si loj këtë punën e respektit, si trejat, si trit, si kret. Jo, nuk është nivel, respekti për vjetrit, si do mos për prind nuk kam ma nivel. A mundë që këtë kërtur po e vinë prej nga vinë nga jashtë, më shumë? Po, dhe jo, është, po... Me tregu drejt edhe këtu, bile më shumë kanë marë drejta më shumë sa atje. Këtu, bile atje apet kanë pak se më ka ra me shku, se fëmiti kam jashtë, e di, po bile ata dhe rrugës të respektojnë e të vjetrit, u munohen mja kap një qanta, mja lëshu venin a dishka, e këtu jo, këtu janë bon, valla... Kanë dalë pak, kanë dalë pej rrugës, kanë dalë pej rrugës. Kërejt, përgjithsi jam të full, përgjithsi. E atje zdiskutuat se ata kanë këtë tjetër mentalitet e janë popull tjetër, po apet e kanë atë respektin edhe atë... shtetjen që ja u bojnë matë vjetërve si do mos. E këto jo pa shumë, po shpresoj mu bo mirë. Isha la batë mirë. Shpresojmë. Disa ka vetë vëllë të kemi su shumë raste që edhe prind po i lojnë vetë shumë të mi. E kam përderën. Po, plot ka shumë raste. Shumë ka raste që i kanë lanë vetë, jetojnë, ja u paguj njeri mi vizitu ka një herë, po sidomos ata nuk ka nevoj, se ata ka nevoj veç mi u folë, ka nevoj për dashni, për se unë po njës nga për vetit, unë i kum pas të dy vjerrit që i kum qyrë vetë. Në të dy më kanë vdek në durët minja, edhe vjerri edhe vjera. Ata, për ata su konë shumë kujdesi që i kum banë, për ata sa u konë
sa i na kon na prezent un me fmi që na kan po kan fol, janë knaq, adin, që ajo kon mas shumë ti ka majt një jet, dashnia për njerës të vet. Tash, pak, ka mungis të respektit për pleq, tash e ka bon vetën edhe gjërbeti pilojnë, po shkojnë për një jet matë mirë, po, apet nuk du të me au këthuj shpinën, du të me arë prap me vizitu, kur ta shojnë që nuk janë ma në toft, du të me nejt me ta, se apet punën e gjonë, po prindë së bon mi gjithë. A du që pas i ke prindës, atëherë po i bin dërmend shumë të rive që po, ata kanë mu bon prindë vetë, ata e shojnë shumë shpejt, po ta ne au shumë vënë, se kur gjasë mujnë me këthuj më rapa. Se ditë lerit prindë ma shumë kur si kajnë njetë? Din, se kretë gjonat ju kujtojnë masi nuk janë prindë, që atëhere e shojnë ku kanë gabu, qka kanë mujtë me bëma mirë, qka kanë mujtë me përmirësu në isen, që atëhere e dilë vlerën, se tash, sa ti kanë gjallë ju, qështu? Qëla kështë tash ti fëmive tu me adhonë, si nënë? Unë si nënë, fëmive dy vajza i kam të martume, njënën e kam tre, ato të dyat janë martu, unë e kanë vjera, vjeri, unë ato kanë po model të unë, shikum këshyrë vjerit, edhe e din qysh kum kalu unë me vjeri, edhe ju kum thonë nëse nuk shkën ju mirë, me muë nuk keni shka folni, se që aty e keni jetën. Po më varsish qysh janë, a janë të mirë, atë këshe, ata, ti du të me kalzu kulturën edhe... Ato shka këtë rashegu për nënës. Për nënës tonë që i ka këqyrë pleqt, edhe të smunë është me dola, e smunë të më bo tjetër, sa e ka pa shka këmë bone, që i këmë la, i këmë ujqy, i këmë shpërla, i këmë vish. Qështo? Mështë parë shumë kohë në fund, një mesaj për qitë nënat? Për nënat, i shala kush i ka gjallë, në të shkojnë të i vizitojnë, në të knaqët me to, se shumë shpejt i vjen i ditë që nuk kemi pas ma, edhe në shumë vonë atëherë, sa ma shumë mi vizitu nënat, sa ato janë kryesore që na kanë prunë njët neve, edhe kanë sakrifiku për neve, i shala ku shi ka, i ka shnësh, edhe ai që si ka, i shala ka kujtimet mira për nënën, po ata që i kanë gjallë, sa ma shpesh me vizitu, se së dhe ki, njësër se ki. Rizoti, falimderit shumë. Falimderit e juve, falimderit shumë.